Andaj thot Sheikhu Islam Utejmia, kjo është e vërteta se besimtari i nështrohet Allahut me qef, nërsa qafiri i nështrohet Allahu Gjellola me kader. Por shembull, vëllezër, Allahu Gjellola qonë smujën besimtarit dhe ki thot elhamdullahi di që i prish Allahu Gjellola, i aqon smujën e njët pa besimtarit. Edhe për shembull, nëse e marim me pabesimin që ka e ka, për shembull mi thonë ati, tia po nuk i besën Allahit, po, që këtë smujën e ki pi Allahit, mohoje, largoje smujët, që kjo kërhen, që kjo është mezar. Apo ti se besën Allahit, po, për shembull, apo ti s'do me dek, se du të me shkute Allah, po, e Allah u gjelë qëfar thot, po hajde, hajde mës hajde, pra, mundë në ju mës me arë. Andaj Allahu Gjellë Gjellalu në surën Rahman e ka përmen, kushdo me ikë të Allahu, kushdo me ikë për Allahut, le të provoje. Hyp, silu, shkon qilë, shkon tokë, lip, lip dikun men fedh, lip dikun shtegdalje. Edhe në surën El Qiyama e ka përmen Allahu Gjellala se insani thot ejnë el mefer, a ka dika me ikë? Kella, la wezer. Thetë Allahu, jo, s'ki ka me ikë. Njëri mundohet me ikë, kjo kërëhen. Pra Allahu Gjellala me ligjet universale që i ka bërë në botë, e nështron njëri ju, e dërzon, dërzoj ju. A në vëzër, këtu vjen pah kër besimtari dërzohet me qef. Këtu vjen pah kër besimtari dërzohet me qef. Këtë kërë më dërzohet, në ditë. Këtë kërë më dërzohet, kër vdes njëri këtë dërzohet. Që gjenarë dhe shka dush i banë? Shka dush? Shkon i fol, shkon e ofendon, shkon si dush banë muabet që i shka plot disa, shkon i fol, ati muabet. E këtë kjo dhe shfar argumenton? Se besimtari është i meqë, vëzër. I beson Allahu u gjelon dhe nuk e prikë këtë moment. I beson Allahut me vullnet të lirë.